live se sa në. Po, patjetër. Po është dhe më i dobët. Është dobësuar, është dobësuar. Rëndësishme është. Është dobësuar se ne këtu konsumojmë manati. Ah, Pra. Çfarë më bashkë? Roxhi. Dua dhe unë çik manati se dua të heq një 4 kg, seriozisht. Se jo. Për grutë tuaj, jo për grutë tënde. Selin kur të dalësh, ma premtoj publikisht dua të kërcejmë belly dance. Në një sfidë. Belly dance, patjetër, doli nami dhe për belly dance tu patjetër. Është një nga, e vërteta është një nga zhanrat që nuk e kam provokuar kurrë në jetën time artistike se do çik ajo, jo para kolp, jo prapa kolp, të që na mungojnë. Shiko. Unë kam qenë 3 herë në Egjipt. Po. Jam fan se vjetër e Amr Diab, nëse e ke dëgjuar ndonjëherë është një nga këngëtarët më të mëdhenj egjiptian ever, domethënë. Dhe marroj për belly dance. Madje në shtëpi kam një nga ato ke parasysh nga ato çk çk që janë shumë me monedha. Ah, shumë mirë. Edhe vdes për belly dance. e kam Hajde vërtet bëjmë qef. tur. Na tregoni çik. Për shembull, po të na lëshonte Unë kam një shoqe një çik belly që e dance. qan, edhe është e paparë e ka Është krevati Ky është krevati që se disha ishte hyrja këtej. Ky është krevati kryesor? E këtu është. Ky është. E, do ta provosh. Unë? Në finale shko direkt. Sigurt e ke finale. Dëgjoj, dëgjoj. Unë ka dalë, opa. Dëgjoj. Unë ka dalë. Unë e kam marrë që. E kena pas me parvazë, kupton. Ne, dëgjoj, unë e kam marrë deri në finales. Kush me pra di? Mos do, mos e jep deri në finale. Di, po çe prapë që. Po të ishte mund ta siguroj. Po mira, ne dy shkojmë finale, është e sigurt. Çfarë të bëj? Po, ka. Miza. Ky po kur erdhëm në dhomë gjumit, se kena Ndoshta rregulluar. kush e di çfarë ke. Aty ku kena qenë. Si pas kanë bërë E di pse se i kena vonë shumë me shenja. Jo, dëgjoj, dhe çfarë Dhe kena ndodhi hapë në që ata një që moment kanë aty vllai i madh sot këtu brenda dhe që shumë fort si pasojë u mbuluam momentalisht. Po lëre tani mos u friko fare. Tani neve mish nuk ka futen nëpër dhoma vlla, nuk e di pse ka ardhur ti tani dhe futesh te dhoma Je gjumi. finale direkt e sigurt. Dëgjoj. Je sigurt finale. Jam Selin, më kreh pak flokët. Ata bëjnë për gazetën. Ndoni uq. Sa keni pas ke vonë. Hajde shkojmë bashkë. Po ku jam tu do të del nga shtëpia. Shiko, do të them një gjë që është i vetmi krevat me dy veta që kanë shkuar në finale. Dëgjon, ndërsa ky është krevati që kushdo që ka flitur këtu. Qoftë do me dalë njëri nga shtëpia, Direkt. ja ku kemi. Urdhëro. Kush e ka pesë? Kush e ka me shpejt? Ka pas derën afër. Po bravo. Që do dalë nga penxherja. Kemi pas dhe ne portokalli, kush priste tortën, ikte nga portokalli. I pari që doli nga kjo shtëpi iku. Se ashtu ka ndodhur. Po, edhe herën e fundit e preu Kiara. Ju e kishin lënë? Jo, jo. Kemi thënë që nga kush e Kur pret e ha. Kur kishin ditë lindje, Po. vajza, se zakonisht vajza e prisnin, kush.